flasë me bargut. Nga se ne jemi besimtar. Dhe thot pejgamberi Allah, besimtari Allah i besimtarit. La jeslimo, wa la jekhdhilo, nuk e dorzon e as nuk e trëthën. Tara al mu'minin e fi të watihim, wa të atofihim, wa të wadodihim. Thot besimtar duhet t'i shifsh në dashurin që e kanë dhe njëri qëtër. Në përgdhedhën dhe dhimbjen që e kanë dhe një qëtërit, si me qenë një trup. Si me qenë një trup, ne një një trup. Ska mundësi që një besimtar ti thot vetës besimtar musliman dhe të thot aja qështje e tyre na kena qështje në tonë. Ne të gjithë besimtar t'jemi vlezë. Nëse qështje e tyre ashe huaj, më valë, për kriminelen iranian, për Hizbullatin dhe Rusin, valë, për çka janë ata, janë bachet e tyre, për adëleo të ndërsh, ata për politikat e nënçmuara e shiturat të tyre, dhe erdhin gjakun e muslimanve të pafajsh, mrena vetëm 3 ditëm, ma shumë se 700 të vrarë, me mira të plagosur, sulmon dhe spitalet dhe neve dëshirojnë, të dhe gjuat tona të në të mbyllin, edhe pse, gjuat tona janë kjo prej shenjeve të imanit të më të dopë, të flisht për qështjen, e njerëzve të fëmijëve dhe grave që ju derë dhe gjakë, ashtë prej imanit më të dopë, për të flasëm, pa ata të cilët dhe ndalin i mëmbera, në derë se dhe thonë, a qështja e uaj sa shëjonë, kja qështja islami dhe armëris, qështja e dinit Allah të zogjëll, se ne kemi vendos të knaqmi Allah në azze o gjëll, nga se për ati kemi medal për një ditë, dhe Allah o azze o gjëll, ka me në pitë për këtë dituri që në i ka dhuru, e në veçën ti, flasë për vetën ti me që në në vite, jemi ushqen nga ndora e banorve të gutës, në në vitë, jemi shkollu në këto vendë, që ata kanë sakrifiku për ne, ata në i kanë afruan të shrejtën dhe të doptë, vetëm që ta mësojmë dinin e Allahut, azze o gjelë si të eshë, si të eshë, për një vend që për nga meri Allahut, e shëfë se libri Allahut, zjerën nga koka e ti, nga nën koka e ti dhe shkon në sham, që pejgamberi Allah në tregon, se kënë ngritë të imani do të zripe në këtë vend në Damask në sham, do të fillon beteja prej guto. Pra ndodhit e fundit, janë fillim i armarisë e islamit. Ndodhit e fundit, janë ndërtimi i armarisë e shpaljes dhe ardhjes e mehdiot. Dhe ngritjes e khilafetit të muslimanve të vërtet, e jo khilafetit të vetë shpallu. Armëria fillon prej këta ditë, dhe regjistron e këtë, se ndoshta unë nuk jam gjallë, apo nuk jam në këtë vend me gjitha ta, këto fillon armëria muslimanve, për çka këse nëse ujitën të gjithë tokat, dhe japin bereqetin e tyre, me ujin e qielit, kjo tokë, sot është duke ujit me gjakun e njerëzve të pafajshë. Sot kjetok është duke ujit me gjakun e fëmijëve. Allahu Azza wa Jall është aji cili gjelëzon. Nga gjelëzia Allahu Azza wa Jall është që Allahu Azza wa Jall si ka thonë Kurani Kerim, inë lëdhine keferu junfikune emualahum li jesuddu anse bilillah, dhe se ju në fikuna, thomë të konu alejmë hasara, thomë jo gëlebon, ja besimtar do të shpenzojnë pasurin që e kanë, do t'i provojnë të gjithë loj armët të cilët i posedojnë, a dini përse krejt kjo, që të pengohet drita Allah, që të luftohet islami, që ka të bëhe gut, ka të bëhe me ketë që e po thojmë ne, nga se epicendra armaris islami të shguta, të janë për qëllim. Dhe rezonë historinë pak vetëm disa vite më parë, do të shifni se rezistua si që 7 vite rezistojnë, janë banor të gutës, janë 7 vite, po për edhe 7 vite, ata që i përjetuan të gjithë lojet e torturave, në burgjet të ndryshme në veçanti,
në burgjën Sajdanaj, burgjën e të të muri dhe qërt, janë banor të gutës.